Po uroj më të mirën për gjithë ju që jeni bashkë me Nikopën Bilabin, po mundohem që gjatë ditës sot të jepi maksimumin edhe diçka të bukur. Është emisioni vetëm i pari sa i përket vitit 2018. Shumë emisione dhe gjana interesante kam në ardhë. Faleminderit Bini për atin që cinë komoditetin që na jep në studion emisionit i Kavëm Lavin. Shkojni, vizitojni gjitha pikat e Bini qoftë që i ka në Kosovë, për dhe ajo jashtë Kosovës e cila në gjithet pikrisht në Francë, shumë afër Bazelit të Zvicrës. Autosalon Alberti, faleminderit shumë që je pjesë e imja, shkojni, vizitojni ju, saj përket veturave treja e luksozë gjitha i ka, por nanën tjetër, ju mundeni pa tjetër edhe bugjetin më të vogël që keni sepse ka zgjidhje ideale. Melodia PX-i si gjithmonë për veshjet e mia, faleminderit shumë, shkoni vizitojni, ja vlen, është pika për pastrim, është Bavaria me ngjyrat alpin, por energjinë cilën po na jep po e vreni edhe vetë në 2018. Faleminderit Golden Eagle, e cila është pjesë e emisionit Një Kafe me Labin. Po, faleminderit edhe ty Betim. Se kur i përmenda Albertin, me ndofte më spojtëm emrin Albertit, regjisorit. Jo, Betimin e kom regjisët, faleminderit shumë. Okej, prej këtuhit, ne levizim edhe shkojmë drenicë më spalë. Se ti ma nalë zonin, po në ta nalë i mikrofonin. Okej. Këto e në bukura, kur vinë drejt për drejt edhe me anën teknikanën në regjisë, kur vinë pa pritë e pa kujtu lafet edhe batutat. Por, mbi gjitha është e bukur edhe ajo e cila do të qeni ta në këto momentu. Unë e tash që në fillim të emisionit, në Bok, në Villat e Altolisit, shkojmë bashkë me grupin Fama dhe Burakun. Dëtyrë interesante kam pas nga zarti, apo ma mirë tëm nga produksion e emisionit Një Kafe me Labin. Ej, grupi Fama, të bu malter edhe me shtru plaka. Interesant është kja. Po, bi gjitha, duhet një falenderim shumë të malë, kur jemi të këpjese e rrugoves Elkos, ETC, falenderit që je pjesë emisionit Një Kafe me Labin. Eh, tani këto momente, gig, shko larkë, ikë, përshka këse shkojmë rrugovë. Vjena këtu në ETC në Pej, ku po marim rrugë për në Boge dhe jenë arë me ble harqë për Boge. E kena bugjetin pak konsolidum që thujnë, me 50 euro du të me ble harqë për 3 ditë. 3 trime. Hajde, kisha dosh t'ja u prezentaj emrin e grupit tonë. Grupi jonë në këtu thimë e ko emnin Kingjat, në kryu me lap Kingjin. Lev loha televizor se... A shkujmë ka horqi se këtu s'ko kur gjuhë për njëve. 50 euro kushtëm veç një nëzimë se. Po t'ja lap një? Po më nësë shumë pas gjybima, pas qaj. Po ja fillon kushtrimi me mandarina, mas fari. Edhe pse këto i shumëllon për fund, po mas i kushtrimi... Mas i jenë ashtu, apo dhe mos më otyje. Mas i jenë shtu. Mos të cilën. Ja je këtë leta të dinë ma shumë, se e rëllon. Po e lakën. Ha? Prite! A e lodhë batë? Jo, ma që batë. A e mirë? Jo, më na, soja nësëm, soja nësëm. Mirë, super, se s'kena pare, Allah. Ma babë, ma. E ma babë, s'ko pare. S'kena pare. Mulla Japone. Mulla Kines. Qa po morëm? A morëm mulla. Meri ma si e shtuk mu se t'i kishe. Hadi. Buk, një jo po dy buk meri. Se kena me angër buk e pa shtetë.
Në dhe ushqim, so... Një ta marë. Ako ona e zbriti, ana e sena. S'kena shumë... S'kena shumë pare, lo. Babo, a mi shti që shumë... Me 50 euro dhëtë me bli harç për 3 dit. Që që qa mundet na e sena me nabu zbriti, na që pështu. Po merë vullat. Rezë. Për lapë kinëgjën, që shkë shkë shkë? Mësë përna fejnë, Allah? Jo, s'ne jo. Ku më nëmi ndru në rëgovje, në boge. Po këm pira, gjësë qysh. Edhe ko kanë lirë këm pirat, knaqë. Me nënit të shty në në qysh, sa ma lirë me në kushtu, se s'kena pojë. I një mësu në përdarës me ato në mish. Ja qesëm i të e ndru mish. Falem dire shumë. Shku në gjysë a pare e veç që të? Ja, me veç burë, këmë kira këtë. Tjetër që të me sensë. Prekolitë, shmanë. Qa shkushtën, do me dhëmë kjo, kur dëni me bli shmanë pa vlak, e me një të madhe, se qa shkushtën pak ma lirë, pa ma shumë. Ty në djahë është i lovëve të Parisit, të kula e fillë që atër është një lovë rrënë, djahëti buhet prej qumësit të saj, jo mëse gjumë se kena për shia atër, a dhëmë e kujtë. Margeta, do me dhëmë është, ajo që e preferojnë asë e nga mësu në sezonë ndasë ma veç mish, e kena njetë një i këshu argetave. Mos argeta me buksu. Soj mure, gjokë. Këshu një sopore nga kam bështu. Mos për nga kalem bugjetit. Bire digitronim? Fëll. 94 cent. 57 cent. Sa argita? 57 cent. Sa është argita? 60 cent. 60 cent. 60 cent. 2-14. 511 euro. Lek o lisën. Lek rej. Po duke ka dhe veshken me shi, do kërë balonë në mërë për sabat. Që shtu, ko kanë super aksion. 3 copa, 99 cent, vetëm në ETC. Pak reklam për bojnë anë i të cës. I përshëndesim shokën tonë e këzonin. Me të shre që për bojnë anë reklam, që tani kanë kohë. Do në lip. Që të jesin një një farloj greku. Aja, ajde së gjokë, së gjokë, gjuki. Të mishë, ku mishë? Që mishë? Hajde, hajde, hajde. Tape peshëm, zëne peshëm. Zëne peshëm. Shtë një adore. Shtë një adore në asë. Me roqa. Aktualitet, së gjëk. A një lovë? Ako së gjëk shvis? Mirë një shka. Qaj 6 euro? 6 euro, jo, 6 euro. 6 euro. Na një pak matë lirë, po që është i mirë. Lirë e mirë. Shpy që është në aksion 4.95. 1 kila? Ona dhe një kërë sotë duke. Bove, po së shqyri. Një kërë, një kërë. 4 euro në shkërë, një së gjë. Ani, në, mërë, mërë. Mi dhonë 4 euro për së gjë. Ajt, ajt, e, stani. A bo një... E ho kushë. Një kërë së gjë. Po, po, së shqyri. Që e la, mërë e se ti e ekspertit së gjukit. Baba i së gjukit. Nuk ka, së gjukit e esë. Që ki vëllojmë... 4 vetë a këdo... Mëngjes, a i varë me vë... Për gjysë ure, momo të vë të se i the. Sot që 5 litra me në gjyllë që shto njerë e gjysë 5 litra. U që është ajo 5 cent që u kone përzi me unë? Kina me përzi bëronicë. Ketë trungë në mu patë prishtë të pisa se.
Zë të mirë, si shke? Zdo të mirë për zdo moment. Kjo është Astriti, simpatiku i grupit Kinxhat. Kinxhat. Ma nërmena që kjo komenar këtu atje shumë, se tri ditë së rrijet e... Bash, bash! E kena njetë me bohu marë, mu. Sa kushtën kjo vlo? Vete lobin. Vunga, një e nështë të kodër. Ip më në shkerë. Luks, luks. Pa, cici ashtë ju mbuën e sëtë. Ha, va, va, va. Labinat. Ate, këtu të sënkat e lirë. Një erë 5 litra dhe që ashtën ujën me ngjyrë. Mina me shqit, atje dolem plët. I qenin, kalzëna që li bënë. Ja, këta zbojnë. A në mundë që kërë? Dvej një të e për qenë. Pa i kërku se e për qenit kur? Normal mëre. Fari e da, ba. Ha, ha. Hajde, babo. A, zëtë, dvej një ka një që qonë. Hajde se, qërë e lo bugjetin, sa u bu. Kërku pak, menoj njerës që jena cici asha, dojnë këta për qërë ka në cend fundit, po... Vërteton edhe vetë që veç me shqitu duhet 3 dit me ongër me pi. Në hanë morën qovë. E kur s'ki pare duhet që shtu me avu. Wow, qabone e mirë, që do lëm Allah. 1.30. Jo, ja, ja. Të 30 që aty se edhe kina morë malt lirë. Duhet djesh. Po farona, se ju unikon edhe në Evropë, edhe dini me u dhe ishporën, ju dy. Që e lovi. Po jo, mu më sëmë kalëzë, po kalëzë i këtina. Da se shti gullin akëri, po vës pashtë e mëjtë, se shi ka një këtë fyrë. Jo, jo, s'po shansë. Ju e dini në gash kësë në gash. Jo, jo, s'mon. So ki me nejt. So të zyn zani. Papuqe Gucci, papuqe Gucci. Vedati, papuqe Gucci. Ja, ja, ja. Ko gjallë luks, pak problem. Këtu vesh mujna me këshyrë, ka pak. Hajde. Hajde një lodhë. Më falë... Sa shta, ma një kemë porë, ta? Më falë, këto qipësat e qaqakut ku janë. Dhe unë e ma shumë se 3 euro s'ko shumë. Ja, ke njës me punu një të cë, ha? Sezonën e dimnë të zakonisht shtu në marketa të punu, ha? Thojnë që i shumë... Imi me menajën mallin mirë dhe... Je shembul, je shembul, menager perfekt je. Do me dhonë këto që jënë marketet e mëlloja, nëse ju hynë e menager, për me arritë sukseset mëlloja, kontaktoni Kinxha. Jo, që dhe bërëvnisa, 20 litra bërëvnisi kena. Qërë, kështë një maspari në përqësi ku ka zbritje? Qërë, qërë, va, va. Se që për duk. Jush, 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 së më lesh, së më lesh, së më lesh, lirë, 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 babo, lirë. Katastrof, ha? Nalë, së kështë të kështë? Shurë. A, va. A, dhe jëmë smut për fytit. Peta, së bërënisë. Ma mërë menja që këtë ka një gratis, që kjo në konvenën. Shia e lëdhë, e veç pak që të ëmë i smërëm shumë. Tani më slipë ati Astrit, me anis me kajtë anajsen. Se së në këthejmë në... Edhe diçka shtu edhe pak edhe shkumë. Që kjo është e që kjo është e mirë, se kjo është edhe shishme edhe ka shumë. A,
Këto, këto është. Që kjo është... Për Astriti. So kushtën e vlo kjo? Ka notën e si bedurë. Hajtë më le hapë burë aty. Lirë në s'kena pare. Që shkjo 90 cent për 3 ditë ka pak e bujmë një farë listë e sa me hongën mos më ngullë anë e sen. Para me në me listë. Kushtimi 3 kërqa! Tani du të në hongër burë. Bura këtë e ke kry dje? Kusht 3 marë lovë, së diko 3 tëto. Edhe... Zero... Ma tofë si bedin dhe. Edhe 3 ml boronic shurup. Edhe një vun, desh e zin... A e po zin ti me uj, a i shet burë, aty e problemi jo të vlovë. Aty nuk e di. Unë e vish ta ofrej mollin që kina ble me hasht me porët grupit. Dërzhovës. Në jenë privatnika. Ej, a mujna me shyrbe sa pare nga kam bo? Mos po bohëm hurë, po nga shtin me me fshina i sena. Une se këthej as një. Po se këthejme të shim me fshin? Ja, lo, ja okrën. Ja, dhët me nejë sot me punu në një të cë. Ej, një të pisa mos oftos aty, a? Që të nejë mos, s'ko shok, kur zgjot që nga nevojitët. Këto si pizza e mora se... Njësim për të rinë ati dhe s'pidin e më e të më qanë. Allah i lëpë që shërë me morë mikrofonin ati. Stash. Vësë s'lojnë. Shërë, lojnë. Mirë dita. Në një lëpë. A jeni mirë? Unë e borri që të, e këshiri sa po bëhet. Si të bëhet 50 nalë. Makaronat të nejtë. Për momentin, vetëm 35 euro kena bli arqë, edhe 15 euro kena në dispozicion. Mirë dhe me thoni kena punë, se në fillim pak kena tutë. Qërë e mirë, Allah i lese, mos më të djegëm. Qërë është mëse kom shtina një në tje që pa logajmë. Që lirë, Valmar, lirë. Lirë. Ja, lirë, lirë. Ja, mirë, mirë. Ja, mirë. Shok qëve mësë po mori nëjë sen, po nga qesin majtë. Ajë vloja. Lui vitunin, bura. Meri qëtar qatë dush. Jo, s'kom qora dhe në paj për cilë, se s'ju besot këve. Që ta e mësu luks, e kështu që... Rrrr, këme dha pli. O mirë? Mirë. Mere. Në shohës të push, në buge. Lih, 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 dhe në buge. Lusi ma fitin mës me argju ma shumë se 50 euro. Ari... Asti ti puntoni mës me argju ma shumë se 50 euro. Areta... Më si a zhëma shumë se 50 euro t'i. Më si ma t'i të shumë, më si a shumë, më rejtë t'i lemë, më të më t'i një. Në i nëmë pejve. Pa ta që kërë je. Për shu i lumin e lavët. E, fakturën. Qërë e faktura. Pa të vëshë 43, totali në euro 49.99. Falemderit shumë. Merë një shembol qysh menazhjohet të parja.
mujna me sëndu. Me njera lopa i hirë, në pashtet. Për shpet, ha? Për shpet me kalamari. Te, qatë që s'kim, te. Ku po dhët me... me morë. Tjene me, në? Rruga dhe që këshi, në ka bo me flet, unë u qova ma herë, që këndi i qoj ma vaka. Morgen. Përgjedhja menys bëhet si pas qijes të tënde. Ty t'ka met. Me që dha dorka, me që dha dorka duhet të pëqej të gjithë mosafirve. O, kjo s'men. Bashtu, ke për të tyrë që ta përcaktosh personin nga kumpita, s'bugoresh të pinë për fesa. E kemi buxhetin. Qom ju bombore 300 veta, 4 vuk e djen. Porque dono la basta, ma sommo. Dove vond ja ku mi s'mu kejt, zombe? Ja kejt amëm, i li dube. Hey, ula, që mi më bakë. Edhe dëshia, pa e dosh një punë, është shumë problem me arrit ato që dërë. Uaj. E më mërë mena që ti e dëmë dhe punë, si
se se che la mare da giù in italiano. Ma sta che la mare la ma ah, perché te non la basta? Ah, yes. Unë zyrtarisht jëm i shliruar nga postim me një slalom. Si lideri grupit, përgjësia më takon mua për nga deson dhe në dorë, ta e dekoroj. Të olloj, ndryshe e kuptej qëta është kur t'gjuna mrena, është pëse i takon lideri grupit. Se kina t'itë sa i lukë të kesha. Ku, ku, avam! Qura, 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 se kome kohë këtu mërë me mene dekorime. O, Burak, mos harë se ekipër dhe me përca këtu, për pës dekorimit edhe kush ka me la e në dhe pasru. O, nuk është për lopë, nuk është për ato. Nuk është për me lopë, nuk është për me lopë, për me pasru me shi. No, baj pasru. Si shova, për zhënë e nuse. A me një shova. Që tu, e shë aje qatë Me dhe këtë letër moj e shatër, tani saktur dhe tyrat e që tërkojt. Kuk. Unë më me e më qëtash e lëmë, unë e s'farë djallë jetë. Se në shme asë një erë, nuk bëjë në bukë për vejtë, si nga mësu keshë. Kur kryo të emisioni, kur shkën shme, ka me më shtia atje dhe bu në e dokë. So, vezë pitoni, vlasni. E, dhe, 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 Sa do të mund ki? A kime jetu këtë asha? A, të anë zirë është. A, e një mirë. Në të zirë. Në që kemi përbani për i të veri me shumë e të gojë shpira. E, mërë e lapë që anë ashtim ti me vonirë. Në tybe, këto vjeti këna bojë, në shpe halo se di që është me bojë. Që gjyby? Baba, i e këtë si meri, o? Po e këtë me bojë. Usha që gjyby? Hajde! Po se ka mundësi me një mu. Të se i këtë kësë? Ja, s'ka, që shta e tre konketi këna... është dë mëzdosh me kërku këndim për kushtrimi se është ekspert i shalë. Po gjyken, one, baba e gjyby. Jo, vi mund kejti jena këtu, vështi nga ja. Pa hongër, vë, që i bëm buroki. Ishte durve, ma stu një s'ke hongër, vë. Dhe pa e pishoj dhe kushtimi. Qyshe pata dhe vetë u guta, dhe njeri ka bëm. Dhe ajë njëri që ka bërë në mësën. Në sën hall i e, me dhe na. E që të hori nuk e lash pak mundze. Ta që do më thonë të fillimit. Nëse bëm 2-3 minuta në më dhonë fore. Kërkaj në diz nga shok të grupit Kingjin. Mojës, balala burë, ka të me ka. Me kryje me lap Kingjin. Kërkaj në diz. Së nga asë gjërë, prekrepe, së nga me shti. Se, si që e ka? Ka mosh, ka me pyrën. Ja, me pyrën një përshinjë të ura. Në shëndetje për që shqipës të janë asistenti im kushinjeri function italian. Gjan Paola Becchileni. Kjo është Arbresh, po një të një tali, atje ka linë. Edhe ta shonë në Kosovë, me... Vesh për së gjërë, më kam. Ma e së i së gjërë, këtë. Qa i bërë, që shë vje, më në fëse di. Vesh vjen një ofë të të bërë recim, të në dhe hitë, pëshirë. Dhe, kur se atë e... Ja, kërkën se në në kërë. Kur të bërë, kur të bërë, që atë parë... Së gjërë, këtë. Të të rëmë, përra, se do me nuk përë e vje. Si ka të zë kërkojnë.
kjo zbar. Se, gjithë ja, që shë abu gjithë për. Hajde, hajde, Borak. Qka laveti? Kjo është përpra omleti. Qashtë, qashtë, qka laveti, qka laveti. Si kur të me lirë, kur të vizatojsh. Qashtë. Shpërdheje të uopin, shpërdheje të uopin. Pije energjike. Red Bulli i shqiptare. Me ta knoq shpirtin. Makaronat sot po bim pi sistemi, da? Na i dhe tjetër. Nga minat? E, Burak. Por në? Me shqe kom ledzua letrën. Dhe me bo të orkën për të gjithë musafirë. Ja, për të gjithë. Dorka duhet të pëlqejt e gjithë mësafirëve. Ja, aje pëlqen, si pëlqen. Unë e zëndi. Ka për janë studia që ka me të. Mërë aje shi, është mundet mësë mi pëlqy. Zdo me thonë, edhe McDonald's i që për janë si pëlqen. Bra, bra, shëmë bëndyrë e shëmë bëjve. Unë dërë kompani, më të forta në bërë. Këtë super recept që kam zvulluar gjatë rarit punës, është më ka rarë menë ashtu, dhe i ka pëqyjë dhe më thamë. Gjithë disa firme në restoranin tje, të ke filluar nga kushtrimi, i cili është disa firme regull në restorantin tje, zëtri Gjabi. Vez italiane. Vez italiane, nësë gjithë pejës. Gadal. Hadi gadal gadal. Hadi. Sporo zeta. De hyve puna dona de gadal. Ne hyve ata vesh. Ja u bi. Ka i shnos. Po ne vesh ku me ne. Pat fundi për bollë, gjykimi po flet. Hadi hadi, jep ja jep. Ja. Ne sa bu çoj. Ha va. Ti shkruam çakina bu. Shumë pa. Hajde nga bo fëmirë, hajde, qëra bo? Edhe të uga falë, për këtë të eqë, jo, më e falë. O, si në mëjë me fërë, e shë vërë e më sy. Në dhe amë më sy. Në të rrita, në të rrita, bo. Dëshërëni ata që në dëshëshin, a humborë që në milë që. Ta që më gëtë që në mu. Bravo, dedikën. Dedikën? Që me fakte, që ta që ne këto sene i qej në kuzhinë atje dhe lovim, kile me po të lo, en që thujnë në atë fjallë më të bollore, hajde lo më asme, ka dhe më dhe. Oj, më të bjallë, si pas qyre. E, më e lo. Po që ata zvën me guaj kore me. Puntorin. Ja, vlasë. Nëse kja jetë, u kërkojnë apësër, dhe dojnë laminat. Ta pime nga një gotë, sonë të me kujshinë, se vite ti Ja, tu sa shtu te dyta.
Guarda essa buca da costa, vou por aqui para ti grito. Olha onde estou, como é grito, e para a buca é o estreito. Mal de buca, é o estreito. Eu sou. E escolho bola ali para o posto de me generar. Munas, não estão a rever. Se eu estou a ver, tudo. Não sei que você só vai deixar o lado. Deixa eu ver, né? Deixa-me ver aqui por lá. Quero dizer a outra pessoa. Fomos a pontura da Malene e já foi em câmeras. Na perditura, do testou as missas só mundas de abonar do que mais me dá-lhe o câmeras. Detira a outra é que Vila Sare te as três placas por rede. Po presim të na bësh një obor të mirë e për lakmish. Problem do të kesh nëse punën e kryen shpejt dhe në rezultat. Sukses e lakmi. E, më në lakmi. E, më në lakmi. I sholla më një mojnë ta shukë se... Më një një gjesë punë. Së është problem. Hajde! Ja dalim në asë do punë. Hajde! Në me po plaka me një gjithë. Plaka me shtu. A, vabë! Hajde me shtu plaka. Internet të nesë, më dini asa letë të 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 të. Shtu, a njerë e pimo, ta një aqesëm në popi, njerë vishë për këshyri ka i bimë. Safir! Ali ve şişir! Skor rol pas priti ay kok tut bilmeli. Ve zincir yapalım. Parro! Raki në tribunën tonë, pi presa. Hajde, hajde, ke qaj se një një gjakova djallë. Përëzë një gjakova djallë. Përëzë Shuj ka aty edhe me knu edhe me punu. Në mësuna me knu. Shta diti mërë, këtë dinja. Qashtje nime, një sefo. Po më se bënë vetën me të panë gjithë kush. Me vjen kumbu i me vjen rush.
Dhe po ka? Po, dhe po, qështi. Hajtë nërvoj s'posh? Ata që ka nevoj me shtru plaka dhe ndërtimet të shtëpijave mujnë me kontaktu në numrin e telefonit që ato që e kena përdorësme edhe e përdorëm edhe për... Unë varet a jena t'lirë, si t'jena t'lirë, nëse zbojna muzikë, ta shë mas, jem punëtor krahu. Bau shtil, bau shtil. Qëta, sot dushë. Okej. Pa mërë mërë. Hajde! Hajde! Boj. Aje ti Gjeman? Ti pronë të më notën kene në internet. Tu nejt ati në internet ato dhe shkru. Në shkën kështu s'po më nëshmu të zëndru në punë. Qere shkëke nu të gjak nesin shtenë. E oje pash? I fej, po të ti e tru lovë di shka kejnë. Aje da shërua shau bombu. Në që se du të më të njëra se? Jo, jo. Qështë mja moshe? Jo, jo, qështë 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 Hajde, po shkëm, po shkëm, po shkëm. Ja, s'po nevoj ashtu. Ja, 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 më së njëtë. Shkëj pak. Më së njëtë, që, ja, shumë, shumë, shumë. Shumë. Afrej edhe pak, afrej edhe pak. What? Mira. Mira. A po përë në nëjë se në burë? Une, pjo bit loka. Pjo bit loka. Jesë qështu, gjithë qështu e burë për bërbi. Edhe atë ditë dështu me punë. Mo, babo, mo. Po që a godita unë e punë në Lozanë. Ta që e ke godit ti me nej, da. Si kef, sa që ja qëtë shlogin, që ashtu ja qëtë edhe në po. Mes. Ah! Kafu, kafu. Hajde se pëdën, pëdën. Unë. Fanë, pëse. Që kemë do këtë bashkimin? Moshë, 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 moshë. Ata, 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 Në skursina ish, na e mushëm malë, s'ma lirë, edhe që bitoj ma pak, materiali është shumë. Shku që ata që kanë mene me na thyrë për punë, atë farë brengë, mos të kanë heqë, këshin edhe vetë, s'u peqë në burë, se materiali është shumë. Më në ka rinë, bu, kejti këna shumë. Ue, mushe një bitu, va, bu! Mushe, mushe, mërë e mirë, mushe. Mushe, va, bu, mushe. Dua? Bu, bu. Hajde, hajde, hajde. E po një tur të që është me kiksa. Krej këto villat, hajtë të lisi, na i këna ndërtu, që mundi mi po dhe vetë. Edhe ata që kanë dëshirë me orë të në burgje me pushu na i vikend, perfekt është me, na i këna punu, s'po di, për qeti. Si për veti! Si për veti. Si për veti. Si për veti. Strategia i e kuroni ka aj pronori, Për e pa të bo gillën e porë Sa fursy isha Ja pa të ushtru, s'na pa të dhëmë porët Se dhejke, për t'i bëj këto mos zvini me punu Ta kejt punë ta një porët ndërë, ja vra S'na ka lëshu që s'di so Qa mi porë A ma sa fursy, ja, ka shpi porë Për me dhëmë tash dhe që jetë juve me orë me pushu Këtu në bëgë E me, babo Shtu qdo dit po vini këtu, po peni, po ani Ajta lo, se i kemë na pun të ona Shepa ka kry instalimin e ujit, mena më ka metë e ta Kry e shes këta, pa në konë, s'po po ujit më lo Jo, mërë ka po vitë dhe në shumë E, po kry po, po ka ndosh të njerë Se 12 që tira ka shpo të imo Mërë ato dubli nipli shtë në me Lap, kin gjithët me këshu A dubli nipli? Dubli nipli O, triple, triple. Vesh që të nga. A dhe qysh?
pejloj me qikas në këtë punë. So, inshallah Labi, Labi t'i përqene na merë gjirimet viditri, se me bo me po qëtë punë që këna bo, ka zhonë sa mështë me në morë. Edhe pëse na ka premtu, që na këna me konë në për Labi parti, veç ku të shetë qëtë punë, mundet me konë pak problem. Pejlojmë na këtë farë punë dhe kejtë. Shihem me na i farë muzike, me na i farë detë, se si, pa dhe e valla. Pa dhe e valla.